Pa qa po më vjen zor pe i teje bre. A po më gon diçka mu? Shko te kadija e kallëzoi drejt krejt që atë ka bova ki. E aj, i thirë Samin, djalin tëm, e shtërngon fort. E le që të kthenë në shpi, pa dhe ka me të këshyrë fort. Aga Abdullah, Zotë më se bo, qësh me shku une me i bode va djali tem në qmet, nuk moj. Po ti nuk ki gjunan këtë punë kur gjoas, nuk hin hak me tas. E valla, Aga Abdullah. U dhe marë. Dore Luke. Po çfarë mirë të pruni kanal? More bir. A është ka dia këto? Po ka dia këto është Luke. Po çka tu desh ka dia? Ka me kalzu diçka. Ani. Hajde shkoj në mrena. Hajde! Hadi efendi, Remzia punën e loke e pas ka një problem. A i s'di ti asun se di që fa problem e ko, po a e bim rana. Gjera më rana të këgjim që ku vola. Me njerë. Hajde loke. Hajde hollë mirë zëjëve. Kadi efendi, jë mërë me të bori gjë. E kom një dertë të madhë. Po falë dhjetë e hollë, falë. Djoli dhe Ria më kanë bo zullëmë. Më kanë rej e më kanë qitë për shpisë. Po qysh brahon me të rej e me cilë djoli me shpije? Ta me nga gruja për shtenë. Edhe që ta më kanë qitë. Që gruja? Jakub?
Am thire ka dhe. Hajde. Thire dhe e zinë qëtë. Një, he? Remzi! A për në të për dhe. Nga një kam. E mërë një hodhën. E shkojnë e gjonë e gjonë e soj ku është e kusë është. E ma bini lidhën që tu. Se pasha malnin edhe pasha bukën e mretit, pa i mytë me drunë, ti sjo të cko më. Hajde me herë. Që hodhë të shko me ta. Hajde loke. Këtire e këmë rritë këtë jollë. E ta është për fjollën të eme. Ka dhja po dënë me mytë. Që kam vynë më jetë pa dhja jollë. Ma mirë me gjithë në një në ikon që i përnxon dhja jollë të eme. E të qojtë e ka dhja. Nalë në veç pak. Dhe djolli nuk të koka në shpi. Që ku të koka të pridru? Që kjo djolli e? Hajde shkëm këshirën. Tunga tjetër, djali mirë. Tunga tjetër dhe juve.